Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ate emadırim, peti indim dhe fali kekeyim. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një dërgim. Fushat e radhës ka të bën me një fatkeci të madhe në mesin e umetit islam, një pies e haruar e muslimanve në Arakan, Burm ose Myanmar, republik ku shtet ku dominohet prej budistave të cilët pareqiten si pacifista, në realitet ata masakrojnë edhe mbysin dhe vrasin njerëz të pafashëm. Madje ai shtet nuk i pranon as si pakic, nuk i pranon as si në shtetas të atij shtetit, e mos flasim për drejtat tjera, për drejtat elementare. Madje ka qenë ndaluar edhe hyrja e ndihmave humanitare derisa nuk u bë pak më e madhe mediatikisht. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, shembulli besimtarve në dashurinë mes tyre dhe solidaritetin mes tyre është shembull i një trupit. Nëse një organ ose një gjymtyr i rënkon nga dhimbje, i tërë trupi metet pa gjumë dhe me temperaturë dhe me ethe. Dhe nëse ne jemi pjesë e këtij umeti, duhet ta ndijmë dhimbjen e atyre muslimanëve dhe asaj që i ndodh atyre atje. Me mija do thotë të vrarë, me mija të shpërngulur, kanë probleme domethënë të natyrave të ndryshme. Dhe normalisht kjo vazhdon një kohë të gjatë. Dhe për këtë shkak, disa djemtëri ka nisë një iniciativ të grumbullimit të ndihmave humanitare për advent haruar dhe të sensibilizojnë opinionin për atë që ndodhë atje. Lusim Allahum të ndihmon ata, të aleton, dhe lusim Allahum të gjelal që mediat të qelin syt dhe të japin, dhe më thot, një informim se që ka ndodhë atje, dhe dënshesh, dhe thot, fityra e vërtete i dhujtarve dhe atyre që nuk janë mësuar të besojnë Allahu një kryusin qive tokës për adhurojnë statuja i dhuj nga druri apo buri. Elusim Allahun që të ndihmon ata musliman të përmison në gjendjen, të ruan nga sherri i atyre që bëjnë sherr dhe të jep pozicion më të lakmushëm, më të mirë në vendi ku ata jetojnë, edhe inshallah u ashton dinin dhe imanin dhe guximin dhe organizimin e organizohen për të ngritë zërin e tyre, për të plasu dhe të qështin e tyre dhe për sensibilizu opinionin ndërkombëtar mbi zullumin, padrejtsinë dhe hilen që i bëhet atyre njerëzve në advent. Allahu është i madh, në dorët e tij është qielli dhe toka, o Allah, ndihmoj ata, letoja e gjendje, përmisoja dhe bëri ata të jenë zotët e vendit ku ata jetojnë. Zotë ju shpëlbojë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.